Qarku i Shkodrës ka përjetuar një ditë dramatike për shkak të zjarreve. Situata më e rëndë ka qenë në Grut Fush, ku janë shkrumbuar plotësisht 35 banesa të pabanuara. Ndërhyrja e dy zjarfikseve dhe komunitetit të zonës ka bërë të mundur të shpëtojnë vetëm 5 banesat që janë me banor, por dëmet e shkaktuara janë të pallogaritshme. Edhe në Bërdit, zjarri gjatë pasdites ka djegur një banesë, ndërsa shumë të tjera u rrezikuan nga flakët, por rreziku u shmang fal ndërhyrjes së zjarfikësve. Prefektja e qarkut të Shkodrës Majlina Angoni dhe kryetari i bashkisë Bardh Spahia kanë ndjekur nga afër situatën në Bërdis, ku janë përplasur me njëri tjetrin për menaxhimin e asaj që ndodhte. Sot ka qenë një situatë krejtësisht e jashtëzakonshme, me disa vatra zjarri. Fal punës e jashtëzakonshme të zjarfikësve tanë, gjithë personelit, është arritë që të dominohen këto situata. Reagim për zjarret në zonën e Shkodrës ka pasur edhe Myftinia, që e ka quajtur të pamjaftueshëm ndërhyrjen me mjetet nga toka. Duhet ketë një lëvizje më të madhe për këtë, duhet ketë një ndërgjegjësim më të madh për këtë. Ata të cilët janë fajtorë duhet të marrin atë që i takon, por njëkohësisht edhe autoritetet duhet të bëjnë shumë më tepër për të ndaluar këtë që na shohin syt. Vatër tjetër zjarri në Shkodër ishte edhe në Velipoj, që sipas raportimeve rrezikoi rezervatin.